Çdo politikan, po desh edhe çdo gazetar që në ndonjë moment caktuar mund të ketë çeduar me profesionin e tij, çdo njeri, ore, çdo njeri që ka shkelur ligjin apo në një moment mund të ketë çeduar me përgjegjësi që mund të jenë penale apo kompetencë spaku. Jo, po them ti futemi atë spaku aty se mund të ketë aludime nga politikanë të ndryshëm, bashkëpunime krimi, i fusim edhe gazetarët po deshët aty. Po unë besoj se prapë gazetarët nuk janë aty. Nuk do bëjmë këtë debat. Ardit, mbaroj mendimin deri. Kam një qevon e një. Se kam lënë të takosur me ty qevon. Nuk e kuptova pyetjen që të bëra, nuk e kishon se gazetarët janë objekt të spaku, thash, po spaku ka arrit deri te që ka marr peng gazetar, pra ka hyrë në mënyrë. Është tjetër diskutim ata që shumë i dhënë nga dega ndej. Ju do të kish frikë, po frikë se bën veprime të paligjshme. Zoti ndonjë që besoj që duhet me pas frikë ligjin. Po po ti edhe po ligji bëjë jo ligji bëjë ti ke shkë ligjin jo jo edhe në ligjin do të respektuam jo ligjin ligjin duhet më pas frikë edhe kur është në bodom edhe kur e ke shkë ardit të lutem të më mbarosh mendimin më frikë më frikë duhet të bankieri që vjen se sa i që vjen me thyrje ai vjen nga brenda më frikë dhe më frikë duhet të ketë spaku që shkë ligjin se sa ata viktimat e supozuara okay të lutem mbaroje jam mirë me mendimin po studio hapur kjo valla. Të lutem mbaroj. Debat po bën, po debat po bën gjithmonë. Po debat. Ardit të lutem mbaroj. Ti do të hedhësh dorashin se do të shpies. Mirë, të lutem mbaroj. Kjo është një fjalë që nuk çon asnjë kuptim. Po është shumë e bukur për të parë në televizion, shumë e klikueshme, po ne duam përmbajtjen jo formë. Ne duam sinjalet e popullit sot, e kupton se do të ndita. Ju kur e besoj që ju doni të sinjalet e popullit. Ne të lutem më fort për gjithë. Zoti Gjokuta që kur ka marr atë epitetin apo mbiemrin nga zoti Meta avokat sulmues nuk ndalë të thonë vetëm e kam thënë vetëm. Ai më citon mua. Unë nga zoti Meta kam dëgjuar. Po e ke dëgjuar ti se unë nuk e them dot vetë. E kuptoj, e kam thënë aty aty ka pëlqyer. Po nuk është puna se zbej avokati këtu. Janida, të kthehemi tek serioziteti. Mendoj tek se çështjet e spakut, unë se këtë nisa të them. Nuk jam kam qenë serioz nga fillimi. Okay, po për këtë që jesh serioz. Ti thua të kalojmë bëjmë serioz.